Do të ish, po. Ma jep një konspiracion, kush mund t'jetë trajneri kombëtares? Një emër, të fortë, ndërkombëtar, nga ta që qarkulloj. Në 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 rëgoz. Trajnerët që të ndërkombëtar kushtën me miliona, ajo në varet nga mundësi që ka federata për t'i afruar një trajneri ndërkombëtar, si që theksove. Reja ndërkombëtar është? Umen, ndërkombëtar, po, ndosha dhe mosha që a i ka, ndosha nuk mund t'i afruat brezit ri, ose mentalitetit ri, sepse... Kusht dhe ishte ideal liro për kombëtarin tonë? Futbolin evolon shumë. Unë them që nuk dhe ishte keq që federata të rezikon të me një trajnir shqiptar, ndoshta, si që është Ilir Daja, sepse e ka vërtetu me punën që bënë, si të mos në një ekip modest në kampionatin e Kosovës, ka arritur të kualifikohet në grupet e... Jo, një trajnir shqiptar, që ofse të shkim këj trajnir shqiptar, Ilir Daja dhe ishte ideali dhe kompletuari. Kjo është vërtet, besoj. Paragjykimi për trajnirët shqiptar ka qenë gjithmonë, asë njëherë një trajnir shqiptar nuk ka arritur, dhe më thënë, të... dhe të themi transferohet në kampionatin shqiptar në një kampionat huaj, se së më të qujë Macedoninë më mirë se kampionatin shqiptar, por që ka trajnirët mirë, ndoshta, dhe më thënë, ka paragjykime, duhet të jepet mundësia gjithëve si që është donë lejtarve edhe trajnirët shqiptar gjithashtu, dhe besoj që edhe Ilir Daja meriton trajnirë me shumë kualitet, si që më thënë, si që mori shancën e vetë Ernest Gjoka në Arabinë Saudite, pse mos ta marri edhe i trajnirë shqiptar si Ilir Daja mundësin dhe shancën për të qenë trajnirë i kombëtares. Ka i pyetje Lesi. A mund të jetë dhe Hasi një alternative mundshme? Po, po, Besnik Hasi, jep Ilir Hasi. Besnik Hasi është prezantuar si trajner belg në Arabinë Saudite dhe jo si trajner shqiptar. Pavarësisht unë e kam transferuar në Arabinë Saudite. Mediat arabe, favorizojnë pasaporta belge patjetër. Mediat arabe e kanë etiketuar gjithkohës trajneri belg dhe sa herë kanë pasur, domethënë, akses në mediat vizive apo elektronike, televizive, gjithë kanë thonë që është shqiptar. Por, Besnik Hasi nuk ka dalë në kampionatin shqiptar. E vërtet, e vërtet. Ka dalë? Besnik Hasi ka lozur me kombëtarin shqiptar, po është një... Gjithë nuk jetë artë të lezë. Alesja pytë, mund të jetë Hasi si trener jo, si trener kombëtarin shqiptar. Kësa, kjo i përket federatës, nuk më përket mu. Jo, po ti si e shumë statusin të ndërhyte të... Nuk kam statusin edhe drejtën të ndërhyte të... Ne jemi një program sportiv që nuk ka shumë audiencë. Jemi si midis fish gjithë jetë flegjumë tani. Patushim se ka si vi si trajner. Nuk ka pas një eksperiencë me i kombëtare. Trajneri që ka bërë mirë në Arabi, dështoj vitin e funit që ishte të një, me një ekip shumë të madhë si Al Ahli, e cila rapri kategorie nga Arabi së ditë, herë parë një sëri, po është një trajner i mirë, por, unë dhe thoja... Ore, mos keni, mos dine i gjëti, ore... Po, pra, më mirë, jam marim faka një opinion për të situatë. Nuk është mirë që të meri me emra këtu, se cili... Kisë është mirë me emra... Jo, që t'i bëjmë analizën t'i kujtë... Jo, mërti jo, a ka kontratën e federatën më që analizën, dime se qarë vlerë shka asa. Asi, di gjo... Do ishte presioni më shumë, mbi futbolistat, ndosha drejtusit, apo duke qenë se vjen nga një dështim i fundit, mundet tjetë një presion ndaj edhe ekipit. Ne kemi letarë shumë të mirë, në më thonë kemi parë edhe më parë breza. Trenerve e shumë. Kemi më parë edhe më parë breza. Dizisi është tregu trenerve. A i nga Sevilla i ku në Angli. Nuk ka dështime, ka qarkullim, ka qarkullim kuadrësh. Në më thonë, ka eksperienca pozitive dhe suksese ka dhe qëshmime. Manush, do t'i lëmë ca gjera personale jashtë studios, të lutem. Jo, s'kam personale masë një, se shumë personale. Qe manageri... Qo, t'i lëmë ca gjera personale. Asi komptare, asi një personale këtu. Jo, jo, po dikush po fletë për gjera personale. Për në po dhe mund që i dip, dikush po fletë për gjera personale. Personale do t'i lëmë jashtë studios, se po t'jetë për personale, tu ne do t'meri me gjithë botën. Gjera personale do t'jen jashtë. Shëqëria personale në kafe është diçka... E qartë, profesionalizmi në fushën e lojës, se kanë qenë futbolista, edhe din shumë mirë, është diçka tjetër. U kam qenë futbolist, ndosha jo nivelin atyre, po kam shitur 134 letarë nga 2008 deri në sot. Transferime. 134, trajnerë dhe futbolista. Dhe më dhënë, në çështjen e marketingut, shitjeve dhe të blerje futbolistave, të fusha ime... Jo, jo, se diskutojnë të dhe jo. Ne jemi duke folë për një... Unë fola mendimin tim. Jo, ne jemi duke folë edhe emra për trajner kombëtares. Komendojmë dhe kush mund të jetë i përshtatshëm. A i do ishte zgjidhje shumë në radio të pasoja. Qartë. Nuk është, më tani, ne bijem në gabimi gjithmonë që përmëndin emra, që përmëndim emra. Me mënyrën se si funksionojnë këta, mënyrën se si kanë funksionuar dhe rani, qëfar dojtë të i vështë e atje, keq do dali.
Atëherë, këtu nuk bëhet fjalë për Hasin, Ilir Daja, apo Mireliosa, apo Skënder Gega, apo merit i gjithë me radhë gjitha trajnerë shqiptarë që kanë bërë mirë në këto vitet e fundit. Problemi është institucionit duhet të ketë një politik të rritjes dhe formimit të këtyre lojtarëve. Do të ketë një politik të ndjekjes së karrierave të këtyre. Pra, është e pashmangshme që karriera e Besnik Hasit, apo karriera e Ilir Dajës, apo karriera e Rian Peçës që tani kanë që po kulmon po themi anëti etj etj do vinë një moment caktuar që do bëjnë rrugtimin e tyre, nuk e ndalon dot asnjë inat personal, asnjë person që është atje dhe ka zënë atë tubin atë 20 vjetë nuk lë asnjë të hyjë dhe të dalë, po themi. Pra këto janë karriera që do zhvillohen dhe duhet të shkojnë. Pra kështu duhet të ishte normalisht. Maqedonia, që është një vend modest me kampionat modest dhe me kombëtare po që ka bërë her pas here gjë më dha, dhe ka një koncept shumë të qartë se neve në rritjen dhe formimin e karrierës së lojtarëve. Ai Sedlosi, trajneri i Shkupit që ishte tani, ka luajtur me mua në Turqi. Ata e kanë përgatitur për ta bërë trajner të kombëtar dhe për ta çuar për ta promovuar diku. Më kupton, pra, e morën ndihmës të ekipit kombëtar aty etj. Çfarë kemi bërë neve me karrierën e trajnerëve të tani? Pra neve në këtë moment vim këtu dhe themi tani kë do të vënë trajner kombëtar. Neve nuk kemi përgatitur asnjëri. Ne do të kishim grupin tonë trajnerëve që ti ke nga neve. Vëmë sot me Ilir Dajën trajner të ekipitar, është merita personale e tij që ka bërë një rrugtim jashtë konjunkturave. Besnik Hasi ka bërë një rrugtim të vetin personal jashtë konjunkturave apo të tjerat me radhë. Pra, edhe Reja dhe Debiazi, çfarë ka ke kontare mund të vi trajner të tij. Ne fillojmë të mendojmë, miqi nuk i ritëm dhe nuk i çuam deri këtu. Nuk i ritëm neve këta. Pra këta u bën vet dhe ne nuk kemi ritur asnjëri. Sepse në këtë vend, në këtë institucion, mendohet vetëm si të bëhen intriga, si të goditet filani Fisteku, e kupton? Në emra, në emrat i përmendim si edhe çfarë është tifozët tuaj, është mund të jetë trajner tjetër, pra nuk është bërë tani. Është momenti që duhet fillojë. Redi, kush është? Jo, do kërkoj një mirë kuptim. Po profesorët janë rritur zero. Po thoya diçka. Po vetëm trajnerët. Lutem një sekondë. Në çdo zgjedhje nuk ka rëndësi se cila fush. Nuk thuhen emrat, pastaj përcaktohen kriteret. Përcaktohen kriteret, pastaj gjehen emrat. Pra ne i bëjmë zgjedhjet pa kritere. Po marr Kosovën. Alen Gires, trajneri i ekipit kombëtar, duhet të jetë një ish futbollist që e ka prekur ekipin kombëtar dhe që ka luajtur në kompeticionet evropiane dhe botërore. Alen Gires, Jean Tigana, ky Michel Platini. Tashti, ti dhe kur i merë nga Italia, merë trajnerë që kanë drejtu Reggianën, Peskarën, Parmën e tjera. Dikush thotë s'kemi para, atëre duhet i menaxhosh para të ndryshe.